shumë pyesin, pse Zoti po e lejon të gjithë këtë të ndodhë? E vërteta është që çdo gjë që po ndodh në katër anë të botës ishte e parashikuar në Bibël. Kjo është përmbushja e pashmangshme e një profecie të shkruajtur. Këto janë shenja që i paraprinë rikthimit të Jezusit. Zoti e ka lejuar gjithmonë njerëzimin të kalojë kohë të vështira, por pyetja është, pse? Ne duhet kujtojmë që kur çdo gjë është duke shkuar mirë, tendenca jonë është të relaksohemi dhe të mbështetemi në forcat tona. Shumë mendojnë që janë të pavarur dhe të vetmjaftueshëm, e harojnë Zotin, madje dhe ta falenderojnë atë. Por momente si këto na tregojnë se ne jemi asgjë. Sa hapë mbyllë sytë, një armik i padukshëm mund të shfaqet dhe të marë mira jetë njerëzish, pa marë parasysh ndarjen klasore, racën apo statusin. Ku janë të fuqishmi tani? Paratë dhe fuqia e tyre nuk mund të bëjnë asgjë për të ndaluar këtë virus të përhapet. Në kohë të tilla, ne kujtojmë se sa të brisht dhe të parëndësishëm jemi. Vetëm në momente të tilla, ne ndalojmë dhe reflektojmë duke ju përulur dhe lutur Zotit. Vetëm kur gjendemi përballë stuhive të jetës dhe vështirësive më të mëdha, ne bëhemi të përulur përpara Tij duke kërkuar ndihmë. Autori i psalmeve thotë: ka qenë një e mirë për mua të jemi pikëlluar, që kështu të mësoj statutet e tua. Duke ecur në përshkretir, na mëson më shumë se sa rehatia në kullotat e gjelbërta. Sa persona kishin hequr dorë nga lutjet, por tani kanë filluar të luten sërish? Sa persona kanë qenë të lëkundur shpirtërisht, por tani po mundohen të rivendosin lidhjen me Zotin? Sa shumë ishin larguar, por tani po rikthehen sërish tek Zoti? Jo gjithmonë Zoti i ndryshon situatat tona, por ai përdor situatat tona për të na ndryshuar ne. Zoti po i përdor këto momente për të vënë në provë besimin e atyre që besojnë tek ai. Shumë po zbulojnë që kanë shpenzuar gjithë jetën e tyre duke ndërtuar shtëpitë e tyre në rër. Tani që besimi supernatural është i nevojshëm, ata ndjehen të shembur pas shumë viteve mos praktikimit të atyre që ju është mësuar. Një gjë është e sigurt, çdo njeri që ndërton jetën e ti në shkëmbinj, do të kaloj të gjithë stuhit dhe ende të mbetet i palkundur. Stuhit vinë për çdo njeri, por vetëm ata që dëgjojnë dhe praktikojnë fjalën e Zotit mbeten. Zoti nuk do të ndaloj që të bijem në strofkullën e një luani, por ai do të sigurohet që ti mbyll gojën luanit. Zoti nuk do të ndaloj që ne të bijem në mes të një zjarri, por ai do të sigurohet që asnjë fije floku e jona të mos digjet. Le të besojmë, ndërkohë që kalojmë këto kohëra të vështira, dhe në fund do të dalim më të fortë se kurrë.